Viktima të lënduar, shtëpi të vërshuar dhe të rënuare si makina të shkatruara nga moti i keq që mbrëm goditi Shkupin dhe rrethinën. Nga stuhia më së keq u godit rajoni i Hasanbegut, Stajkovci dhe një pjesë e Araqinës. Deri tani raportohet se një numër mbi 20 të vdekur, por edhe të zhdukur. Kotolagje sot u gdhi në ujë dhe dëme katastrofale, pasi që 10 shtëpi janë në ujë dhe sa banor thonë se niveli i ujit ka qenë mbi 2 metra, duke shkaktuar dëme të mëdha. Uji rrëmbyshëm ka rrëzuar edhe mure, shtylla elektrike, por janë vërshuar edhe shkolla dhe objekte. Orët e para të mëngjesit i nxjerrën edhe viktimat e para nga vërshimet e mbrëmshme që ndodhen në Hasanbeg. Mund të vëreni se nga magjistrala që lidh Shkupin me Kumanovën, shumica e veturave janë larguar pothuajse më shumë se 100 metra nga magjistrala. U përmbyt edhe zona e autostradës së rajonit të Stajkovcit, ku vërshimi i madh makina dhe kamion përfunduar në përara. Ekipet e shpëtimit të udhëhequr nga ushtria prembrëm qëndruan në këtë zonë, duke evakuar banorët, ndërsa edhe qytetarët të vetë organizuar po bënin evakuimin nga pikat më të rrezikshme. Banorët janë ankuar se ndërhyrja e ekipeve të shpëtimit ka qenë e vonshme, sepse ato më herët kishin alarmuar për ndihmë. Që kjo është pjejme, që bëmreja është aty, që të në jetoj. Që është të poshtë? Shive. Reshjet intenzive të shiut nisën prej mbrëm, ku më së shumti pësuan vendbanimet e Hasanbegut, Stajkovcit dhe zonat përreth. Nga reshjet e shiut, edhe uji i ardhur prej mbrëm është ndërprer komunikacioni nga Qarkorja, hipodrom deri tek Qarkorja në Saraj.